Banë marak, se unë të ti, ta shvi prap, ta shvi në vere, ta shvi në dime. Ti ali o ti nani, kur e stakë dhe shpinen. Ti ali o ti nani, kur e stakë dhe shpinen. Jetë këmë për cëllë, a kishë u malin e djallë, dhe kam e djallë në kanat arifin. Po? Që 4 vjetë pa me syje se kam. E këtë malin e ti ma kishë u të për e kësha për të mije. Po? Këtë është gjenal arifin ma në fort. A një me thësha pëse për mësyrë? Që di sena? Unë e thësha për mësyrë? Ja, vallaj. Me se po marak veshja të dashta me të po. Po? Ma qenë malin e djallit këtë. U ki djallin ti? Në kanat. Pa bre vallaj. A vetëm je dole? Po vetëm dole shtu. A muj me t'një mune isëm? Po, vishku ta vitla që ti më më thonë njona jeme. Hajt, vish që ma mallu t'je dhe zoni për më do kësë si arifin. Ani loka, e s'ko problem. Gjalli njona. Njona jeme. Vladi, ka për të bëjke. Më është vetë. Në së gotë të ka dalë. Sa po dhe të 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 të? Gjalli njënës. Njënë e jene. Për të barra njënë, për të të jeha. Mune pështin kjesë, halë. Po, ja pështin këllirë, që të kajtë që të... Ok, asë një mëjë. Qa bakë të dojë. Ditën e mija. Ditën e mija, qërë është. Sa duhet? 125 e 70 cent. 125 centa? 125 euro e 70 cent. Që mërë se gabim je, se unë e vishë 3 sen e kota. Po veç edhe një kolit sen e pat, nona, nona. Jo me e nuk e nona jeme? Po se jemi aske vëlla. Jo me që se gabim je. Ku nona, nona, kësi djali me pasat një mja pagu senet. Urna, 125 euro e 70 cent. Poaaa.